Mendoni se duke izoluar Berishën në shtëpi dhe duke ja hequr edhe mandatit e largojnë. Kjo PD-ja do ketë alternativa? Flasim për platforma 2025 a vjen dhe kjo shumë e rëndësishme se sa çfarë loje do bëj Basha, sepse Basha dihet që i ka krahët e mbrojtur nga Amerika, le të themi. Kjo ha diskutim shumë, po nëse. Po kjo nuk ha diskutim fare, sepse derisa e njohin si kryetar të PD-s dhe kanë shprehur publikisht. Jo, si kryetar të PD-s e njeh dhe Iraku Bashën. Po patjetër që e njeh, derisa e njeh Amerika. Dhe Iraku e njeh. Nuk, shiko. Opozita nuk është as logo as vulg. Po pra, flas çfarë alternative do jepë 2025-ën. Ditën e parë kur doli Sali Berisha në aksionin e tij me Foltorin, ishte vetëm Sali Berisha tek pull dhe një sallë mbushur plot. S'kishte asnjë deputet, sepse akoma deputetët që janë sot me zotin Berisha ishin duke kuptuar se ku ishin, se realisht duhen mirë kuptuar në një farë mënyrë, do të thotë Amerika që ti je minus i demokracisë dhe je non grata dhe je dhe hajdut madje siç praktikisht i thanë. Po. Sigurisht kushdo thotë ore, ç'a po ndodh? Kupton, pritë njerëz që duhet mendojmë ndoshta edhe për vetë në një moment kështu dhe prap ata njerëz nderu bën, sidomos ata që shkuan të parë, do të thon, nderu bën fakti pozicionimi me atë që besojnë që ishte drejtë, sepse kishin qenë bashkëpunëtorë të Sali Berishës dhe shumë prej tyre nuk kishin parë Sali Berishën të fustë dorën xhep të asnjë biznesmeni. Mos më thonë që më pas sa biznesmen kanë dalë thonë që ku ishim kohë Sali Berishës, jo vetëm sfagunim gjoba, po s'kishte band kriminale që të vinte na vënë gjoba siç është rregulli i pashkruar që nga 2013 e këtej. Që miqët duhet paguajnë taksat, duhet marrin dhe bandat dhe banditët e tyre me lek. Që kjo është çmenduri tjetër e madhe. Që do të thotë, unë mendoj që PD është pak e vonuar në, si më thënë, ndoshta aty po ndodhi se ne nuk i shohim dhe nuk i dimë gjithë. Po. Zoti Berisha ka treguar që për aftësinë për ta rigjeneruar veten, edhe pse goditjet mund të jenë shumë dhaja, se kjo është e rëndë, po ju ndoshta jeni pak e vogël në ardhmën e mbamend, po 97-a Sali Berisha nuk akuzohej nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pa akuzohej si nga shqiptarë, si njeriu që i vuri zjarrin vendit dhe shqiptar dhe nga ato shqiptarë që kishin humbur dhe tafërmit dhe fëmijët e tyre. Berisha nuk shkonte dot për të shkumbimit. E kupton? Pra, sepse ti mund ta kesh me Amerikën, por më fari, ndërkohë që 97-a ishte shumë herë më keq. Sepse ishte shpallur non grata jo nga Amerika, por ishte shpallur nga non grata, nga qytetarët, nga ata që duan të vetojnë, do të duhet të zgjidhin nëse ti ke. 97-a pastaj është çështje tjetër. Unë nuk jam kaq e vogël, se jam 40 vjeç, por gjithsesi. Okej. Besoj mund të falenderoj për komplimentin. Një alternativë se këtu mbetëm. A do ketë për te i Berishës? Bardhi është kryetar de facto i grupit e rejtë me limit? Se në qëse shkojnë 2025 në Bardhi? Kryetar i grupit parlamentar pa tjetër që po? Jo, de facto në kuptimin. Duke qënë se zoti Berisha është në arresht shtëpie dhe gjasat janë që kjo të mos ndryshoj. Partia ka nevoj për një leadership. Ha të shkim zjedhe? Unë mendoj që kjo gjë, kjo pyetje mund bëhet nëse... Ne analizë bëjmë oblet, nuk e se vendosim në dy këtu. Po t'jap një përgjigje që ka dhe lajmë. Po vetëm mos ma bëj diplomatike. Nuk të lë Nardi, po lë Nardi, ti bëj pikën tani, kalojmë tek tjetra. Do thash, po nuk më le, më paragjikove në paragjykim. Po s'ka problem. Unë mendoj që në një moment caktuar Partia Demokratike do duhet të zgjidhë edhe një kryetar partie, por edhe një kandidat për kryeministër. Si kryetar të ri po thua? Një kryetar partie dhe një kandidat për kryeministër. Këshef me nuhatin tënde. Edhe një këtu, edhe një këtu. Prit tani, koha. Se kom thua kështu. Koha është 2025, a? Në më të para kësaj e thua. Luciano Boti, mund të jetë një alternativë. Aty janë të gjithë alternativa. Unë për shembull do doja që alternativë të ishte ku dëgjon Belind Kalliçi, si më i ri që jam. Sa një lajm të parë tani. E kupton, por unë nuk mendoj që kjo është një proces që do duhet ta zgjidhë brenda Partisë Demokratike, por mendoj që në fund e sigurt është që do kemi në thonjza një ndarje që ta them edhe më të cop mes pozicionit të kryetarit të partisë dhe pozicionit të kandidatit për kryeministër, se kryeministër kush do vendos. Do të them, le të themi, grupi i Bardhit do marrë kandidatin për kryeministër dhe grupi tjetër do ketë le të themi partinë. Do gjindet një, kjo e mesme përbashkës si pas te. Besoj që kjo do duhet jetë një zgjidhje edhe imponuar nga shumë faktorë të ndryshme. Sigurisht, apo nuk thashë jo? Kjo është e imja, si më